Përmeti, një qytet perl mbi lumin Vjosa dhe nën këmbët e malit të Dhëmbelit, 250 km në jug të Tiranës, është destinacioni ynë në një ditë të ngrohtë fundvjeshte. Për një qytet të pastër, një qytet që e ka humbur disi traditën, por që ne duam të rikthejmë në origjinë, sa i takon pastërtisë dhe vlerave qytetare. Kjo është nistma e aktivisteve të grupimit Milio Kontakt me qendër në Tiranë, mbështetur nga organizata Lëviz Albania. Milio Kontakt drejtohet sot nga Valbona Mazreku, që është themeluese dhe drejtuese e këtij grupimi, qysh prej vitit 2000. Valbona është diplomuar në Fakultetin e Shkencave të Natyrës, Dega Biologji, si dhe në Fakultetin Juridik në Universitetin e Tiranës. Ajo ka një eksperiencë të gjatë 20 vjeçare në menaxhimin e programeve kombëtare dhe rajonale në fushat e mjedisit, ekoturizmit, pjesëmarrjes së shoqërisë civile në shërbimet publike e tjerë. Prej vitesh, Valbona punon edhe si lektore në lëndën e politikave sociale dhe atë të edukimit mjedisor. E pyetur nga unë, cilat janë disa nga projektet e Milio Kontakt dhe cili është qëllimi i ardhjes në përmet, ajo qartëson. Milio Kontakt ka filluar në vitet 2000 si një program i qeverisë holandeze për forcimin e lëvizjes mjedisore në Shqipëri, dhe që nga viti 2000 edhe ne jemi rritur me aktivitetet dhe me projekte që ne kemi patur në të gjithë Shqipërinë. Aktualisht, ne kemi po zhvillojmë një projekt me mbështetjen e Lëviz Albanisë, që ka kapur tre qytete turistike, qytetin e Përmetit, të Sarandës dhe të Krujës. Në tre qytete me veçantinë e tyre, me problematikat po ashun në lidhje me menaxhimin e mbetjeve, ne po zhvillojmë një vëzhgim mbi mënyrën se si organizohet shërbimi i pastrimit në qytetin dhe konkretisht në Përmet, dhe mënyrën se si mund të përmirësohet ai në mënyrë të tillë që banorët të marrin një shërbim sa më të mirë. Dhe kur them shërbimi i pastrimit, sepse nuk mundemi dot të flasim për një menaxhim të mirëfillt, të integruar të mbetjeve ashtu sikur se edhe ligji e parashikon. Atëherë sot jemi këtu në Përmet pra, dhe qëllimi i ardhjes? Qëllimi ynë është kemi aktivitete ndërgjegjësuese me nxënësit e shkollave nëntëvjeçare këtu për të pastruar qytetin, për të dhënë një mesazh për mbajtjen e pastër të qytetit, por njëkohësisht edhe për të bashkëpunuar me organizatën lokale e Qezëvi në elementin e monitorimit të shërbimit të pastrimit. Duke ditur që tashmë fenomeni i plagosjes së qyteteve janë mbetet urbane dhe lëndfillet e tyre, mendoj që ndoshta mund t'i hedhim një sy lëndfillit Përmetit për të parë gjendjen atje. Interesante, lëndfilli i Përmetit. A ka lëndfill Përmeti? Përmeti nuk ka një lëndfill, ka një vend depozitimi të mbetjeve ku prej vitesh vazhdojnë të hidhen mbetjet e qytetit. Dhe vetëm të qytetit të Përmetit, sepse ky shërbimi pastrimit nuk është i shtrirë në të gjithë bashkinë e Përmetit, dhe ka mangësitë dhe problematikat e veta. Ne do të kemi mundësi ta vizitojmë, do ta shohim që aty vetëm sa hidhen dhe grumbullohen mbetjet, por nuk ka as edhe një trajtim sado dhe minimal të mbetjeve, për shembull një shtypje dhe një mbulim me shtresa dhe u që të paktën të eliminohen sado pak të jetë mundur pjesa e kontaminimit dhe ndopjes jo vetëm të arit, po edhe të pjesës pejzazhistike që ofron qyteti. Pjesa e pejzazhit, pra. Dhe përmendesh vërtet një qytet shumë i bukur që ngrihet mbi lumin Vjosa.
Po, ne mund shkojmë atje. Si që shohim pra këtu jemi në fushën e vjetër të vendepozitimit të mbetjeve të qytetit të përmetit. Deri para një viti të gjitha mbetjet kanë ardhur dhe janë depozituar këtu. Ndërkohë në atë periudhë kur ka patur shumë nisma nga ana e qeverisë për të adresuar problemin e vendepozitimeve në të gjithë Shqipërinë dhe me reformën e re territoriale, me sa duket bashkia e përmetit e ka stopuar punën këtu dhe është postuar në një vend tjetër grumbullimi për mbetjet, megjithatë siç e shohim individë apo si përmarrës të ndryshëm vazhdojnë të hedhin këtu mbetjet inerte, që duken që janë së fundmi hedhurishtës, apo dhe këtu mbetjet të tjera të gjelbra që kemi pak më tutje. Siç e shohim, këtu janë një tufë me dokumenta të ndryshëm zyrtar, të cilat janë të pastra, gjë që tregojnë se janë hedhurishtasi së fundi, pavarësisht se kjo vend depozitim nga bashkia thuhet që ka një vit që nuk operohet. Këtu shohim që ka dosje të ndryshme të institucioneve publike, një dokument të shërbimit kombëtar të punësimit. Mbase po të gërmojmë, kjo duhet të jetë llogari e seksionit të funksionimit, llogari kreditore, bilanc kontabël. Pra gjurmë të freskëta në një mendis që sot quhet i ezauruar nga bashkia, por që realisht dokumentat flasin vetë çfarë bëjnë. Siç e shohim, këtu është një grop më se natyrale për depozitimin e mbetjeve, e hapur prej shekush, por që shfrytëzohet këto vitet e fundit me mbetjet përpara se përrejnë t'i marrin dhe t'i qojnë në këtë deg të lumit dhe më pas të fillojnë rrugëtimin për gjatë vjosës. Dhe mbase edhe tashmë me vendimet më të fundit të Ministrisë Mjedisit dhe të Ministrisë Infrastrukturës për të vendosur disa standarde për rehabilitimin e këtyre vendepozitimeve, është emergjente që të pak të në këto vendepozitime që janë buz lumenjve të rehabilitohen të parët edhe minimalisht mundohemi sa më pak dëme mjedisore të cilë. Si që shohim këtu, situata flet vetë, kemi një vendepozitim tjetër të dhaj funksionali i bashkisë së përmetit. Fatkeqësisht, ky pavarësisht se kemi një tabel informuese që tregon emrin e vendepozitimit dhe disa rregulla që lejohet apo nuk lejohet të depozitohet këtu, nuk ka një rrethim të tij dhe asnjë mas tjetër për menaxhimin e këtyre mbeturinave. Por nga një sy lirë shohim që ka një sasi të madhe të mbetjeve plastike dhe mbase ky mund të jetë një ndër aktivitetet e radhës së bashkisë që të nisi një proces të ndarjes në burim të mbetjeve në mënyrë që më pas gjithë të plastika të ketë mundësi të riciklojnë apo të përfundojnë në një biznes tjetër që merret me riciklimin e tyre. Atëherë gjithsesi nga përvoja dhe eksperjenca juaj e mille kontakt që vepron në disa qytete të Shqipërisë, a mendoni se kjo lloj zgjidhje me këto landfillet të asoquetura, mund të qohë një zgjidhje përfundimtare? Besoj, qeveria është në procesin e hartimit edhe të një strategjie kombëtare, ku do të vendose edhe të një master plani, ku do të vendose dhe mënyra se si do të operohet më tutje me mbetjet dhe shpresojmë që këtë jetë një strategji që të mos mbetet në letër, se ajo më pashmja, po të ketë mundësi të thithje dhe fonde për të gjetur zgjidhje problemit të menaxhimit të mbetjeve, jo vetëm në përmet, kjo situatë është pothuajse në pjesë më të madhe të Shqipërisë. Shërbimi i pastrimit në qytetin e përmetit vazhdon të kryhet ende nga operator pastrimi shtetëror. Por qytetarë e përmetarë shprehen të pakënaqur sa i takon marrjes së shërbimeve mbi pastrimin e mbetjeve urbane. Së fundmi, numri i pyetësorëve të realizuar në qytetin e përmetit ishte 500 për familjet dhe 70 për bizneset.
Nga perceptimet e qytetarëve, ka rezultuar se vetëm 59% e tyre e përfitojnë shërbimin e pastrimit. 55% e qytetarëve mendojnë se qyteti i përmendit është i pastër. 42% ngren zërin që numri i kazanëve ose kontenierëve nuk është i mjaftueshëm. 37% e të anketuarëve mendojnë se mbretjet urbane digjen. 31% pranojnë se mbeturinat hidhen në stratin e lumejve. 73% shprehen se e paguajnë tarifën e pastrimit dhe largimit të mbetjeve urbane. 82% shprehen që bashkia nuk i ka informuar mbi mënyrën e organizimit të shërbimit të pastrimit në qytet. Në vazhdim të politikave mbi ndërgjegjësinë e banorëve, aktivistët e Emilia Kontakt organizuan me nxënës të shkollës kryqëzare me Lezhë Gosnishti një aksion model mbi pastrimin e një zone në periferi të qytetit. Ne donim në anë këtij aktiviteti që fëmijët të angazhohen në aktivitetet e pastrimit, të ndërgjegjësohen, po jo vetëm për veten e tyre, por dhe banorët që jetojnë në këtë zonë dhe që hedhin mbetje, ta mbajnë pastër mjedisin ku jeton, sepse Përmeti është një qytet turistik dhe nëse duam ta mbajmë turistik, duhet ta mbajmë së pari të pastër si qytet. Neve na duhet të pastrojmë tani jo vetëm qytetin këtu, ambientin e qytetit, por njëkohësisht edhe qendrat administrative. Po, që do të thotë duhet një qik mobilizim i matë nga ne, për arsye sepse edhe faktorët që në ndikojnë negativisht janë një qik shumë të tepër të tu, se sa në për qytetet e tjera që janë pothuaj se në zonat pushore. Për shembull? Për shembull, neve kemi zonat kodrinore malore që infrastruktura, rrugët e tyre janë shumë të këqia që neve nuk ne mundësojnë, me këto mjete që kemi ne nuk ne mundësojnë dot shërbimet aty. Po kështu, edhe me bazën materiale që kemi mjaft do me të amortizuar, si që kemi këta kontenierët, apo edhe koshat rrugorë në për qytete, që kemi me mangësi, për të cilët ne gjithmonë kemi bashkëvepruar, ose kemi kombinuar veprimet edhe me bashkinë, të cilët janë në kërkimi, janë po mundohen që këtë bazë materiale të na e bëjnë të mundur sa më shpejt që të jetë prezent këtu në qytet. Me qënë se në ndimuam, do të japim një duar të rëndimje vetët. Dërshojem kaqe xhirimesh. Një grup tjetër fëmijës, ata të shkollës Mandabulka, kanë pastruar gjithashtu një tjetër territor të qytetit të zemrave të tyre. Dua së pari t'i falenderoj nxënësit dhe mësuesen për kontributin që kanë dhënë për mbajtjen pastër të qytetit, por unë do t'i çoja një epitet tjetër, jo vetëm pastër, por edhe për një mjedis më të shëndetshëm. Se në fund të fundit ne jetojmë, punoni prindrit tuaj punojnë këtu. Dhe e mira është që të mbajmë një mjedis sa më të shëndetshëm dhe ta gëzoni, t'i kënaqeni nga natyrës dhe kësaj pamje dhe bukurie që ju ka falur Zoti. Ka shumë artistë të njohur nga zona e Përmetit që i kanë kënduar bukurisë dhe është e mira që dhe ju të keni mundësi ta shijoni këtë bukuri pa ashtu siç duhet të jetë, e pastër dhe e shëndetshme. Atëherë, Mile Kontakt në raport edhe me fëmijët, edhe me të rinjt e qytetit Përmetit, në monitorimin e vazhdueshëm, jo thjesht të shtatë dhe juve për atë pastërtis, por edhe të krijimit të vizioneve të reja. Pra, raportet tuaja si Mile Kontakt me të rinjt. Ne mbase do donim edhe mbështetjen e të rinjtëve, sepse shumë shpejt raportin që ne po përgatisim në lidhje me mënyrën se si realizohet shërbimi i pastrimit në qytetin tuaj, do donim ta bënim prezente dhe në Këshillin Bashkiak dhe bashkë me ju të jepim një mesazh të fortë bashkisë dhe institucioneve që ato kanë në varësi, siç është ndërmarrja e pastrimit dhe i gjelbrimit, që të bëjnë më tepër forca dhe infrastrukturë po ashtu, që mjedisit i taj mjedisit që të gjithë ne duam, brenda gjithë standarteve, është tjetë njësoj si mjedisit Tiranës, njësoj si mjedisit edhe i qyteteve të tjera evropiane.